Hello, ja ku jam edhe unë, si që shifne, duke bërë palestër dhe gjithashtu duke bërë aktivitet fizik edhe në det me pushime. Pra, unë jam një nga ata njerëzit që ndoshta janë të rrallë, apo ka dhe shumë si puna ime që janë të çmendur, që edhe kur ikin me pushime, duan të bëjnë aktivitet fizik. Mund të mos jenë dhe të çmendur, po thjesht duan të mbajnë atë formën që janë ushtruar, që kanë bërë dhe janë ushtruar gjatë gjithë vitit. Do thoni ju që ha ti ja paske Terezin. Edhe këtë mund ta thoni, e keni shumë drejt, sidomos për gjithë ata që kanë bërë gjithë vitin palestër dhe aktivitet fizik, duan që të kenë relaks, dhe unë mendoj që në qoftë se nuk kanë dëshirë ta bëjnë patjetër të rinë të relaksohen, por gjithmonë për ata që kanë bërë aktivitet fizik të rregullt edhe kanë qenë konstant gjatë gjithë vitit, e meritojnë që ato 10 ditë të bëjnë pushim, të shijojnë, po patën mundësi të kenë edhe pak kujdes me ushqimin, mirë do ishte, apo me alkoolin, po gjithsesi e rëndësishme është që ju ta shijoni totalisht. Tani për ata njerëz që duan edhe kanë nevojë dhe kanë të rëndësishme aktivitetin fizik dhe me pushime, unë po jap disa ushtrime, të cilat janë të paralelizuara, si i bëjmë në palestër edhe si mund t'i bëjmë në rastin tim në det. Unë në vend të girave kam zgjedhur dy gurë të vegjël, kurse në vend të atyre kubave janë ato gurat e mëdhenj. Pastaj në vend pompat, kur vjen pjesa e pompave, unë i bëj dhe në det, ashtu siç se mund t'i bëjmë edhe në palestër. Pra, në një farë mënyre apo në një tjetër, ne e gjejmë mundësinë që çdo mjet që kemi në palestër ta gjejmë edhe në natyrë. Është e pamundur mund ta gjejmë dhe është e pamundur që ne mund të mos ta zvendësojmë atë që bëjmë në palestër, ta zvendësojmë edhe në natyrë. Unë adhuroj këtë gërshetimin e natyrës me aktivitetin fizik, mi jep një adrenalin edhe filloj ditën me një ritëm aq pozitiv dhe ndjehem aq shumë mirë, edhe ndoshta i lë dhe pak vend vetes që edhe mund të abuzoj një pak më shumë se ditët që jam në palestër, apo gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit. Plus që përveç asaj mi jep edhe këtë kënaqësinë e gërshetimit të natyrës, e shijoj shumë, e shijoj shumë atë zhurmën e detit.